Problemi që ka njeri u njetin e ti, kjo fej, kjo din, ofron zgjidhje për atë. Jetë pa probleme, pa telashe nuk ka. Jetë pa vështërsi nuk ka, pa sprova nuk ka. Po mirë, pse disa prej tyre, po mundën mi te i kalu dhe duru, ato e mi zgjidhë, e pse disa të tjerë nuk mundën me bo një gjatë tjilë. Mësë më rinin komë, dëgjoni mirë. Mësë më këshirë një saatën, dëgjoni mirë që ka do t'ju thamë. Mësë më thujni në dzetë sot, se halomat në dzetë e kam krytë. Nga dhimbja dhe telashja dhe haberi që në ardhë dhe në dhinë shumë shpesh që gjemë të ri tonë po japin fund jetës së tyre duke u vetë vra. Mësë më shqitë më të menëshëm, ullën edhe në gëjni mirë që ka do t'ju thamë. Mos më shqit një dishëm se kur gjo nuk po dim. Mos u ban me një vesh se nejtë në shpi kometar, gjoli tëndë kome ndodhë kjo. Rinë gomil që ka po të tha. Allahu Azogjel të ka dhënë zgjidhje për jetën tënde. Ta kalon një stomin, shpëtim nga gjehenemi. Ta kalon një stomin, zgjidhje për çdo telashe, çdo problem që e ki në jetë. Ki problem të lashe me vladin tëndë, ullo lipe zgjidhën, ka dhe dikujt ma i menë që mse te. Ju thash gjumon e kalu ma petë do t'ju thamë, mos ingoj një gratë. Mos ingoj një gratë, ba unë i mabura. Mos im shef një probleme që i keni kur zdin me zgjidhë, dhe lip me të menë taj që është ma i menë që mse te. Mos ingoj gruin me tonë shuj se dhe marin vesht, se qfar bije kina ne, qfar gjalli kimi na. Ba në burë si duhet. E mos në mërzit krejtve masani nesët që ka ndodhë me ty. Për dit janë të në ushtu këta rastët. Na kimi dit edhe maheret me konë fukara. Na edhe maheret kina pas telashe. Na edhe maheret kina pas borgje. Na edhe maheret imi konë cmund. Na edhe maheret në ka hik bia. Na edhe maheret ka dit me në ndodhë një probleme telashe. Po kur që jemi vetë vra? Kur së kimi shku katilun nefës? Hullon gomë mirë që ka po tamë. Që një sytë o gjemat. Imi mësuna kitë rafsh me folë me njëri tjetrin. E me bo qef. E masani me në ndodhë kjo. Që me në ndze gjithë dhe krye e mendja. Mësë me ditë mi dhonë halë problemeve tona. Folë me njënin që ka një problem. A i ki kalzuve dikuj të burë. Kur kujtë si ka kalzu. Pa din ti qatë shumë që kur kujtë si ka kalzu. Një mazdar ke shkollë se ka. Që është kime zhjith problemin? E pëse si ka dhun, ka thonë gruja, shuj se mervesh kuna, ata e mervesh, a i mervesh ki. A me lafet grave, na kina mu marë, aloha. Problem të lashe, posh zotin, a i lutë dë njerë zotit, kur së shlutë zotit? Por a tregoj disa shembuj, na kimi raste, që disa mjek vlazni tonë, në thonë vlazën tonë musliman, i thotë mjekut, o mjek, o doktor, jep ma në injekcion të vdes ma shpit, s'po mujmë i duru zimbjet. Oj, ku jeti, a gjindë, ku gjindësh? A di shka do me thonë kjo? Qonë gjenem kjo është? Ti mendo se i pari jetë që është i smunt, ka pas para te i shumë ma smunt se te. A kini ndëgju rastin e jubit, ale i senam, i cidi 7 vite e te për boni sabër në smundje, nuk boni as dua. Kur si shkoj mendja mu vetë vra? I shkoj malli, pasuria, deri sa gruja e vetë e shiti dhe bishtin. Bishtin e flok vetë veta e shiti, mi pru buk burit vetë në shpe. E kure pa, se mu ngushtun këtë ondë, atër boni dua Ejubi a.s. Qka tha? O Ejubi idhna da rabbehu, rabbi, mesën një dhurë. Edhe Ejubi a.s. Kure luti Allah unë azogje tha, rabbi, mesën një dhurë. Tho Allah, po Allah tha, shumë jam i smunt. Shumë jam i smunt. Qo me i laqin, o Zot, ma shpejt shëram. A unë bët, Ejubi a.s. A tha, jep me një injekcion të vdes, bërë me helm të japë fund kësoj dhimbje, jo a gjemat. Po e luti Rabbul Alamin në Allahun Azza wa Jall. Shpesh balafaqohemi me njerës, e kam hoq këtë smundje, jam kon këtë dunjon. I tha mune, po zotin, ka zonë drejt, parejna. Atë ka shku njerë në dërmen, dyre qate mi fal, e mi thonë, o zot,
ti ai cili ki qu këtë smundje prej qelit, e ti mund është prej qelit me ma largu këtë smundje, a ki bo këtë dua? Ja, thot. Jo, se ka bo këtë dua. E me ndonë se ilaqë është ndorën e njerëzve. Smundet me kon ilaqë ndorën e njerëzve. Njerëzit janë sebeb, e Allah është ai cili e ban ilaqën ilaqë. Ilaqë nuk shnosh, ilaqë është sebeb. Ai që shnosh është Rabbul Alemin, Allahu Azze ve Gjell. Shpesh balafaqojme me vlazni, me gjematli, që s'kanë fëmi. Shembull po tham. E mbo, jam kon këtu, e kam kon këtu, e kom bo ket, e kom bo ket. In vitro, min vitro, 100 drejt një lëke, 100 aran lëke. Po i tham unë po Zotin, a ki fal njerë dyre qatë, mi thonë, o Zot, o Allah, jepëm fëmi i bërë, Zot. Ti e i cili jep, jepëm fëmi. Ku e ini, o musliman? Ku e kimin a këtë edukat, këtë tërbije me Rabbul Aleminin? Mi zgjidh problemet e tona. Po neve qka bëjmë? Gruja e keqe, buri i keq, fesat të shpia. Pse s'ka fëmi nusja? Pse s'ka fëmi dhondri? I bëjmë kitë këto probleme, se ka thonë më doktor s'ka edhe një mes paska. A e dini ju se Zekirjaj a.s. ma 70 vjetëve Allahu i qoje vlat. Pse është kjo rast në Kur'an? Me ledzune si gaqë, si prallë këto? Jo, kjo rast është për ti që s'ki fëmi. Ta di shko i ki i laqë, si me zhjidh problemin. Që mos bësh 100 sherer, 100 probleme në shtëpinë tënde, ta lësh gruin e të bësh fesat e ta bësh 100 probleme tjera. Të bësh harame tjera. Që s'po du me ima fedh se çfarë haramesh na bëjmë këtë çështje kur s'kemi fëmijë. Shkojmë se irbas, shkojmë aty, shkojmë këto, 100-300 lëkë i bëjmë. Ai thon, po Zotin. A kilon der pa trokit? Jo, thot s'kum lon der. Gjithë dyrve kum thon tak tak tak. Po tha mirë, a kim trokit derës Rabbul Aleminit, dua të bësh. Jo, ba, pas ka shtua. Pa i musliman be ti. Thotë Allahu Azze ve Gjell, ua Zekeria, idhna da Rabbehu, idhna da Rabbehu, Rabbi la të dherni farda. Thotë Allahu Azze ve Gjell, dhe Zekiraj a.s. kure luti Rabbehu, Zotin e vetë, Rabbi la të dherni farda, thotë Allah, musëm len vetë. Musëm len pa trashëgus. Qoma një varith, një trashëgus, një evlat i si do të më trashëgon. Musëm len vetë, o Zotë. Ja do është i zemra e vladin, ma 70 vjetëve luti Rabbul Aleminin, e gruja vetë ta unë e plak, se jam, ta Rabbul Alemini ka prej karar këtë punë, kry ki ma vetë, plak a linë ditë mi. Kur donë Allah kun fe e kun, thot, a i një more musliman një, a i le dzeni këto ajete, këto hadithe, u mitëm të ishqaru, po shkon atin se irbas, po shkon të qitë dreqin lëke, 100 haram lëke i ban, ketë regullat dhe parimet fetare, për qështën e gruës tonë dhe i thënë, vetëm ti duke mendu se është në dorën e njerit e vladi atë, vëllohi vladi është në dorën e njerit, është në dorën e Rabbul Aleminit, i cilë i ka kryu edhe atë doktor edhe ty. Vedisoni o gjemat. Ki borgje, ki telashe, ki krizë ekonomike, mendon se kamata ka me t'i zgjidh problemet, mendon se bastoria sportive ka me t'i zgjidh problemet, mendon se kredia në bank ka me t'a zgjidh problemin, mendon se vjedhja komet e të kalu këtë telashe, këtë gabim e kje. Kri këto janë dreqni lëke. Kri këto janë shërë mbi shërë, ersir mbi ersir. Ersir mbi ersir. Allahu Azogjele ka emërtu vetën me emrin El Ghani. Na kemi problem se emra dhe cilësit e Zotit si dim si duhet. Allahu është El Ghani, i pasurit. Ai që i ka kuptu këtë emër të Zotit, s'ka kur fukara lëkë mbi këtë tokë. Fukara lëki, nuk ekziston të një njeri që i ka kuptu e emrin e Zotit mirë, saglam, tamam, El Ghani, atë ka shkundën me në me thonë dë njerë, El Ghani jo, agnini i biginak, o ti i pasur, o Zot, pasuron mu me pasurin të ndë, a i ki thonë dë njerë njëtën të ndë, që kam ciglon, kam fukara lëkë, kam problem, kam atë, kam ketë, a i ki lukë bëndë njerë të Rabbul Aleminin, atë ka shku ndërmen dë njerë, me bo këtë do, qka marë që to që kam pa tjetër me marën e kamat, pa tjetër është veç me vdekë, se ki pa tjetër kamat me marë, kredi me marë, e me shku ti me lujtë bastore sportive, e me lujtë bijas duke me ndu se atje fati ka me tëtë, atje veç sheri ka me tëtë, atje veç shejtoni ka me të marë për para, kur gjo ma te për s'ki me bo? Trokit dere në Rabbul Aleminit, lute më të pasurin që i cili kur jep, nuk i paksot pasuria dhe gëzohet kur i lipte. Pse nuk lip? Çka
Qa të kam fajune? Qa të ka faje tjetëri? Pse ale fajnë alemi dunjos? Kur t'i zdin, kur t'i zdin një ma e lafit mirë me thonë për vetën tënde? Erdhën e pytën Aliun, radhëllahu anhu, dhe i than: o, emiri muslimanve, sa njoni kam shumë borgje, kalzom asit ta zili këtë problem. Sa kam e ta mësu një dua që mu ma mësoj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pse besëm vetë një kur për këto duat ju? A i dini krejta? A krejt ju që këtu s'kini borgje? A krejt ju që tu kini thmi? A krejt ju që tu kursin i cmunt? A krejt ju që tu s'kini si hiren mesin e juve? A krejt ju që këtu i dini krejt që s'po vetëni? Për çka na jemi këtu të pagum? O musliman, ju neve na paguini për juve me ju shërbi. Na këtu marrë mi roga prej juve që këtu me konë non stop për me ju dhonë halë problemeve t'juve, që mos mu vetë vraj vladi atë qika jote, aje kje ti mos bëjsh probleme në shpijën tënde. Për qatë me imi t'pagum? Uaj, obligime kime me vathonë këto. Na nuk bëjmë kome diçka kur vasë qarojmë fejnë. Vetëm kryjmë obligimin tënë fetar, jemi t'pagum për këtë, se bëjmë na piqefit. Me qenë shërbimin e juve. Po ma shumë se Zoti ka budhë, s'po dini me thonë. A me vujin shpi 100 telashe, 100 probleme. Me vujin shpi ki problem me bijën tënde, ki problem me djalin tënde, ki problem me rejen tënde, ki problem me sihir, ki problem me atmike, pse bez vetë kuje. Ki problem me borgje, s'di me agjet halin, qarën, aspo vetë. Pse? Pse ingojmë gratë. Shuj më s'ta marim vesh, lene kjo është e jona. Më s'mare vesh kushia, më s'mare vesh konata, më s'mare vesh daja, ala. Qka be ki ma vet? Pse në marën këtë deregje? I tha Aliu radhiallahu anhu, tha thuj. Thuj, o ti që ki borgj. O musliman, që lisit. Thuj që shtash me mu. Thuj. Allahumme, agnini bi fadlike ammen si wak. Allahumme, agnini bi fadlike ammen si wak. A ki borgj? Më shka marë kamat. Thuj, trokit. Trokit i derës të rabullarit minit duas. O Allah, thëj, pasuron me pasurin të ande, edhe mos më banë miftiash për tjerit. Të që këtë duas, thëj, dy lafe. A zdin edhe qëto dy lafe mi thonë? E ki ma kolaj se me shku me marë kredi. E ki ma kolaj se me shku me lujt kamar. E ki ma kolaj se me shku me avend dikujt pasurin. E ki ma kolaj se të bësh, të fitojsh mal me haram, me rejna, me dalavera, duke vedh në vak. Ma kolaj ki që këtë duas, thëj, që këtë dua thuj edhe zgjidhet problemi jotë. O gjema, vallahi, lafët ndështë e hem të nëzeta, ma zemër me kam shumë ma gjekë se këto që për i thamë. Se ne imi muslimane dhe jam do punë që neve kur s'na kanë hije, kur s'na kanë pasi hije, edhe kur s'dët na kenë hije. Ne imi muslimane, edhe gjdo zgjidhe për gjdo problem tonë në kemi Koranin, librin e Rabbul Aleminit, edhe na veç të mdu të me qelë qitapin edhe me ledzu kur gjo ma tepër. Aty kemi hazër gjevapin. A i dini qka problemi jonë? Se na së ngojmë o gjemat. Se na së ngojmë. Na du të me bërtit me thonë, oj, gom që na të ngojmë një një tjetërin. Na kemi mri nga deregjes që 10 minuta hotbja, rinin kom, e dikush ndoshta edhe gutët, të të ma shpejt hotë se kam pun. Kam i kime sos punën të onde, ama ka dalë e zidhe problemin. Ban sabër, qeli syrë, qeli vesht, gom mu që ka jam të thonë. Se njerë njofë jam të të folë, edhe njerë njofë hiqë kur gjo nuk është krasim me nevojët në që i kemi. Vallaj prej dhimbjës për i thamë këtë, prej zemër në splas për i thamë këtë. Allah në lusim që gjdo të smunë tonë në Allah o të ashëronë. Gjdo vla tonë që s'ka e vlatë, Allah e vlatë tjerë. Gjdo borgjdi tonë në Allah o të aliron nga borgjë i vetë. Allah në azuzhe le lusim që gjdo halajgji tonët, Allah o halën e vetë tja zjedhë. Tja zgjedh problemin e ti. Çdo smun tonin nga sihiri Allah ta liron dhe tja prish atë sihir. Tja zgjedh atë telashe dhe problem. Çdo burë gru që kam probleme Allah atë telashe dhe problem va largof nga mesi i tyre. Allah na zgjedh elus që çdo burgos tonin Allah sa më shpejt ta liron. E çdo kujt që është bë pa drejtësi e drejtësia ju ktheft atij sa më shpejt.